Një ditë e veçantë kjo e sotmja për pacientët e Spitalit të Durrësit. Bienalja e Netit të Muzikës Klasike ishte pranë tyre duke u sjellë një buzëqeshje dhe diçka ndryshe nga dita e tyre e zakonshme. Reparti i pediatrisë u kthye në salën e koncertit të rrallës për violinistin e njohur Florian Vlashi. Instrumentisti i njohur Dursak, i cili për vitin 2003 organizon këtë eveniment, theksoi domosdoshmërinë për të sensibilizuar të gjithë shoqërinë për nevojën që ka spitali dhe pacientët. Pa diskutim këtë e veçantë, sepse është një publik, tjetër publik, është ai publik që mungon tek sallat, po tek mungon tek sallat e koncerteve jo sepse nuk i pëlqen muzika shumë prej tyre, por sepse nuk kanë mundësi. Pikërisht për këtë publik që duan me art, por nuk kanë mundësi, atëherë jemi ne detyra jonë morale e muzikantëve që të vim të bëjmë koncertin në këto ambientet. Edhe kjo është një praktikë shumë e njohur në vendin ku unë punoj në Spanjë. Kjo është një praktikë e njohur që quhet muzikoterapia. Po ashtu është një praktikë që është përdorur që në Greqinë e lashtë, ku muzika konsiderohej si një ushqim edhe si një ilaç për shpirtin dhe për sëmundjet. Pra Aristoteli ka thënë që 2400 vjet më parë. Pra është një gjithçka krejt normale dhe shpresoj të futet në rrjellën në koncerte. Në këtë koncert të veçantë, Florian Vlashi u shoqërua nga dy djemtë e tij dhe bashkëshortja, të cilët për 20 minuta përcohen disa nga veprat më të famshme të shekut të 18. Përdorimi i ambienteve të tilla për të organizuar evente janë njërsi në Shqipëri. Por jo për Florianin, i cili shpreh se në Spanjë, vendi ku ai jeton dhe punon, kjo praktikë është mjaft e njohur.